pëlqyeshmëri mund t'i përkthehet atyre në vot. Dhe po t'i shikojmë, Lapari ka gjasa më të mëdha, jo vetëm sepse e kishte nivelin e pëlqyeshmërisë shumë më të lartë se sa niveli i Inatit, e mërzi, ndërkohë që të tjerët aq pak sa i njihnin, pra 70% që i njihnin pak a shumë, 67% në rastin të ndryshme. Me së tyre që i njihnin kishte pa kënaqësi dhe pa pëlqyeshmëri të madhe. Dhe kjo dhe skepticizëm të madh, madje për shkak të rastin e Shabanit kishim dy fish atyre që i njihnin e kishin natë se sa e pëlqenin. Lapa këtë element dhe kjo përputhet me dimensionin tjetër, që jashtë partive tradicionale, të cilat kanë instrumentat e tyre të sofistikuar, e të mirë testuar e përpunuar rrjedhën e viteve për ta mbledhur atë delet e tyre, po them atë vathët e tyre, shansi më i madh për të kullotur është e partia tjetër. Dhe në këtë aspekt potencialisht për të tërë. Për të tërë, se e kishin pra, këtu... Nëse mund të përdorim neve këtë barometrin këtu... Për të tërë përveç Agronshejt. Për të tërë tu, nëse mund të përdorim këtë, është që shanset më të mëdha e ka atë kanë ata që mund të shkojnë jashtë tyre, dhe këtu gjasat janë më të mëdha të Lapaj, sepse nivelin e papëlqyeshmërisë me pëlqyeshmërinë tek ata që nuk ka votuar dy partitë kryesore, pra janë ata që janë në kërkim të një partie të re, për një rrugë të tretë, është shumë i madh. Kjo që kjo faktisht, kjo është situash për mua, indikatori se tregusi më kuptim plot dhe më shpresë dhënës për secilin prej këtyre figurave të reja. Atëherë Blendi këtu, sa potencial kanë ata? Do një ideja është e tillë. Domethënë, këto partitë e tjera, sa e kanë? Ne pyesim qytetarët për qindjen e votave që marrin në të tërën. Shikojmë, domethënë për të bërë lidhjen me votën politike, dhe për të bërë këtë thyrje, ne kemi një pyetje që kemi i pyesim qytetarët për kë keni votuar në 2021-shin. Okay. Dhe alternativat janë votuar Partinë Socialiste, PD-n dhe Aleatët, parti tjetër, dhe sigurisht që kanë hapësirën që mos përgjigjem. Prandaj janë nuk identifikohen, nuk e thonë. Edhe çfarë është parti tjetër? Parti tjetër është nuk është as PS-ja as PD-ja, por është te parti tjetër përfshihen Partia e Lirisë, LSI-ja, plus PSD-n që ka qenë përpara, në zgjedhjet e kaluara, dhe plus 3% që kanë qenë një grup subjektesh të tjera, të cilët nuk kanë arritur të marrin asnjë mandat. Okej, LSI-ja ne e tham që pak pëlqyeshmëri, pa ajo i përkthehet në votë dhe është në ato nivele dhe është stabil. Atëri u ngelen këto të tjerat. Po PSD dhe këto të vogla dhe tjera që s'arritën dot asgjë. Po duket që të tre, edhe Adriatic Lajba, edhe Arlind Çori, edhe Endri Shabani, performojnë më mirë te grupi parti tjetër. Që në vetë vete nuk është një përqindje madhe, thua. Po sigurisht nuk është përqindje madhe. Thjesht për të krijuar idenë, parti tjetër, pra Partia e Lirisë, ka marrë më shumë se gjysmën e këtyre që quen parti tjetër. Për të kuptuar të kontekstin. Qartë. Partia e Zojt Doshi, Partia Socialdemokrate, ka marrë 2.1%. Dhe për te Partisë Lirisë dhe Partisë Zojt Doshi ngelet edhe 3-4% për gjithë grupimet e tjera. Dhe këtu ka sensibilitet për të klartë, por numri është shumë i vogël. Ideja është e tillë që logjikisht çfarë do të kuptojmë? Duhet të kuptojmë që subjektet e reja, nesër, duhet që potencialisht, në rast se kemi votën e diasporës, pra për ta përsëritur. Ne nuk e dimë këtë. Duhet që potencialisht votuesët e partive ekzistuese të ndryshojnë sjellje. Vetëm ky shansi për sukses. Okej. Okay. Nga pikpamja e ofertës. Në vetë vete ky është tregu elektoral, këto janë potencialet, sigurisht që kanë pëlqyeshmëri, po përkthimi i pëlqyeshmërisë në votë është malore e fortë, kam shtypur. Pra për gjasat për të hyrë në hise PS-s, PD-s, janë të vogla. Bledi, Agronshejt, me që është ndryshe nga të tjerët, ka ata adresën e saktë, del nga një parti, edhe praktikisht edhe merë ose potencialisht mund të marri nga kjo parti, nga kjo adres. Ose nuk merë. Po ja, po themi në mënyrë spekulative, kjo është pëlqyeshmëria. E dip se pse them unë ose nuk merë. Sepse ose nuk merë, sepse a i vërtet identifikohet si një djathë, por i ikur në pikën më të dobët të opozitës. Atëherë kur menduhet gjithë që duhet t'ia kontributit, kjo mund të shikohet edhe si njëri që, si mën, traton kauzën. Po ja ku e ke. Kauzën opozicion. Kjo do ndikon te pëlqyeshmëria. Tashi, me që po më pyet për atë, po themun këto të dhëna, për partitë vogla kanë zero vlerë. Zero vlerë. Askush dhe asnjë gjë nga ato përqindje, pëlqyeshmërie, mos pëlqyeshmërie nuk kanë asnjë lloj vlere elektorale. Ne për zgjedhje po flasim. Ti pyete pak më herët Adrin se çfarë do të bëjë Adriatic Lapaj? Po edhe Agronshejt. Apo Agronshejt edhe këta, çfarë do të bëjnë që si vend të imponojnë? Ta përkthejnë në votë. Ta duhet kuptojnë që nëse nuk imponohen, jo vetëm ta,
po bashkë me opozitën, për të imponuar rregullat të qarta loje në kodin zgjedhor, sepse këta e kanë lexuar shumë mirë besoj raportin ose Beodirit, ku në zgjedhjet e fundit partia dhe administrata u bën një, ku krijua një mekanizëm i një e instrumentalizimi dhe vjedhje vote industriale, këta në qofë se nuk synojnë që të zhbën këtë loj mekanizmi, këtë loj sistemi, këto pëlqyshmërit dhe këto përqindjet kanë zero vlerë. Në fund fare do kemi të njëjtën projekcion që kemi pasur dhe 2021-in, PD, PS, LSPL dhe Tom Doshi me partinë vet dhe vetëm kaq. Edhe PD-ja që ka të partinë vet. Që do thotë, nëse këta nuk kuptojnë që pos ndryshuan rregullat e lojës, pos u godit kjo mekanizëm korruptimi i zgjedhjeve dhe këtë nuk e ka opozita. Këtë e ka qeveria se e ka ndërtuar të tillë hapasapi me ndryshimet në 2017-ën dhe me akaparosin totale të zgjedhjeve në 2021 me ndryshimet zgjedhore. Ato që s'po e ndryshojnë dot partitë opozitare. Një sekond. Ta duhet imponohen si partën, sepse nëse zoti Lapaj për shembull ka dorëzuar vetëm një kërkesë për përfshirjen e votës së emigrantëve, që kjo me shumë mundësi s'ka për të bërë, në fakt kjo është thjesht populizëm i panevojshëm. Ti duhet garantosh, duhet ngresh zërin për rregullat e lojës ku do të garosh një ajo që është e sigurta, Shqipëria. Pastaj të shkosh në një element tjetër kur ti ke vëzë. Nisma i përfshin në ndryshimin e kodit zgjedhor dhe hapjen e listave. Është instrument që ai ka përfshirë. Unë kam parë që secila prej këtyre partive vogla ka bërë ndaj betejë të vogël për një korrigjim të vogël sistemit, pa askush nuk flet për problematikën e sistemit edhe sidomos sistemit aktual që partitë vogla sado votat kanë u azeron fare sidomos ku bëhet fjalë për zgjedhjet përgjithshme. Shumë e qartë këshilla. Mirela, e pash që nuk pëlqeu fare pesimizmi i Bledit që nga fillimi dhe deri tani. Nëse do të ne duhet të jemi të qartë, do flasim për këtë fotoçasti që jep barometri tani apo do flasim për problemet e kodit zgjedhor që ne i dim si janë? Po edhe do të thonë që kjo mund të ketë nesër. Do të thonë që mund të ketë nesër. Çfarë duan njerëzit nga këta, nëse mund të lexohet nga të dhëna se në kuptimin e sjelljes politike, çfarë duhet, do të thonë çfarë sjellje politike duhet ta duhet të jenë të njohur. Fakti që nuk e njoh 40.5% se njoh Erlind Qorin, 40% se njoh Endri Shabanin, 26.9% Adriatik Lapajin, që s'është shifër e vogël, në fakt nuk e njoh. Këta duhet bëhen të njohur e para. Pse? Sepse në aksion gjithkohës. Sepse unë mendoj që këto zgjedhje do të fitohen ndoshta përsëri nga Edi Rama, ndoshta më bindshëm se sa të kaluarat, por ne duhet kuptojmë që intuita na çon që do të jetë zona gri shumë e madhe. Njerëzit ndoshta do dalin fare të votojnë. Oferta do të jetë shumë bajate sepse do të jetë një ofertë e futur në mikroval dhe e nxjerr përsëri për t'u servirur, e kupton? Dhe në këtë situatë do ketë njerëz që ndoshta s'do dalin më fare. Ne nuk dim censin, ne nuk e dim sa njerëz jemi, sa vot të re ke, sa vot potenciale ke, sa është mosha e mesme që do të votoj, sa janë. Pra, ne nuk i dim këto. Ndaj këta, unë jam i rrisin këtu, këta duhet jenë vokal sa tani, të munden. Tani, asë një minuti hedhur dam. Asnjë minutë e hedhur. Nëse duan, nëse duan bëjnë pushime, as televizor i kanë televizor për ditë. Jesh mi shumë. Jo, le të bëjnë pushime. Jo, Mirela nuk thotë vetëm për televizorin, thotë për aksionin e përditshëm. Bëjnë shumë debate, por më besoni, ka pasur zëra akoma më të egër, edhe më të fortë për shkak të këtij sistemi që sa vjen bëhet më i egër. Nuk kanë çfarë dot. Ka gjithmonë. Un dua që këto çajin zonj. Un dua që këto çaj. Aha, ka gjithmonë. Një herë të parë. Mirë, dakord, në rregull, Shqipëria 2030 pastaj. E si ona? Dhe jemi tek e fundit, te leximi fundit. E para, nuk është e lehtë t'u japësh këshillën që jeni në televizorin i prezant, sepse nuk është zgjedhje e tyre të gjejnë hapësirë apo jo televizive. Sikundërse nuk është zgjedhje e tyre ose një betejë shumë e thjeshtë për të fituar hapësirë rrjetet sociale, sepse ne dimë çfarë bën ushtria e komentuesve pozitiv dhe negativ për të dyja kampet e mëdha politike. Ata mbase mund të jenë arsye e këtij negativitetit të masë që ka në fillim. Dhe ajo çfarë unë evidentoj si një avantazh të Adetik Lapajt është fakti që është një prurje e re, pa një të shkuar, pa e provuar dhe testuar vetëm në tregun politik dhe elektoral. Ka qenë kandidataj me Aliancën e Qytetit. Është aq e hershme sa qytetet e kanë harruar që është ka qenë një djalosh aq i pa eksperiencë që nuk mundi fajsohet ai rezultati i asaj kohe. Krahasuar me Shabanin apo me zotin Sheaj që vjen nga një thjesht ka ndërruar një faqe, një paradhon, po është një takat. Të gjithë të tjerë duke që shqiptarët me sa duket, kur të kam provuar një herë, dhe ti si gjithë tjerë, ta stiske rezultat, si sta i mirë të i pamundur për të ndryshuar e tjere tjerë, duke që janë më skeptik në atyre që kanë një lojë eksperiencë dhe një provë elektoral testuar me herët, kreasuar me Lapajin që është prurje krejtë e re dhe Shqipëria bëtë është alternative pa testuar në elektorat. Iris,
E fundit. Unë mendoj që daljet e tyre e fundit përpara një sezoni të gjatë deri sezonin tjetër. Kur themi daljet e tyre publike nuk presupozohet vetëm televizioni, se ndihet edhe sot me njerëzit po e shohin pak e më pak televizionin krahasuar me rrjetet sociale. Kur flasim për dalje, dalje mediatike, që përfshin edhe mediat online, e para. E dyta, unë mendoj që një nga arsyet që Lapajin e njohin më shumë se të tjerët është për faktin që ai është prezant në për aksione, në për dhe këto i reklamon, nuk i mban aty, po ti mbash ti aty, do të thënë kjo është AVC-ja tani në politik. Po i mbajtë gjërat aty, ti mund të bësh gjërat mrekullueshme, brillante, po i mbajtë për veten tënde dhe për grupin tënd njerëz, kjo nuk përthehet në votë. Kështu që kjo është e padiskutueshme, por ne ajo që po themi ka një konotacion komplet tjetër kur flasim për mënyrën se si do votojnë, sepse deri tani për shkak të zotin Shejaj, me që e keni aty në ekran, ti e shikon në përdaljet e tia, po ta shohësh me kujdes, nuk e sulmon kur Sali Berishën. Sulmon Bashën, sulmon Ramën, nuk e sulmon kur Sali Berishën. Tani do vi momenti që ai do jetë në garë me Sali Berishën. Do jetë në garë. Njerëzit do votojnë o për Sali Berishën, o për Agron Shejaj. Çfarë do bëj Agron Shejaj? Atje ne do shohim pasaja se cili do jetë diskursi politik i zotit Shejaj, por të kuptuar që çfarë pjese të elektoratit do t'i kërkoj ai votën. Kjo ngelet pasaja për t'u parë, se ne nuk e dim se cilat janë planet e tia. Dhe kjo vlen edhe për gjithë tjerët, do me thënë, do vi momenti kur 4 partit e reja, liderët e partive të reja, do fillojnë pa tjetër që mos sulmojnë vetëm e Tiranën që është pushtet, po do sulmojnë edhe Sali Berishën, edhe Ilir Metën, edhe Lulzim Bashën. Se një është vota. Jemi paka shumë në fund, unë besoj që më shumë se kaq leximë për këto të dhëna, të cilat në vetvete janë ishin të qarta, ne nuk mund të bëjmë të paktën në një emision televiziv, shumë e sigurt që leximet do të vazhdojnë edhe përtej kësaj studioje, edhe përtej këtij momenti që ne do të mbyllim programin, me shpresën që do të jenë leximet e dura, do të shërbejnë gjithë secilit. Po mbetet diçka për të në fund, Lendi, se ky është programi i fundit për këtë sezon televiziv, ky është barometri i fundit, ka qenë i gjatë si i sezon, po besoj tani në mbyllje. Kujdes si vje puna. Kuptojmë si la punë. Po futesh në gush se mund të kesh gjedhjet para kohësh për shtator. Po, do ishte shumë spekulative. Mos ik larg, nuk i di. Po që se bën shtator zgjedhjet, i bie që në tetor bën arsime të mëdha. Po, vetëm arsye që mund bën zgjedhje më herët, është se ka stoi arrestimesh. Nuk dim çfarë do ndodhi më tej, po çfarë ka ndodhur, çfarë ka ndodhur gjatë këtij viti, ne jemi munduar ta shohim të paktën në të gjitha këndet dhe sot me krahasimin e të dhënave na ka shërbyer për dhënë edhe një panoramë më të plotë. Do ne kemi marrë përsipër që bëjmë sondazhe periodike politike. Dhe është përgjegjësi publike momentin që ti shfaqesh për të fotografuar momente të ndryshme të evolimit politik, pëlqyeshmërisë, qendrime të ndryshme që kanë votuesët edhe qytetarët për sa i përket çështjeve të ndryshme politike në vend. Edhe në këtë lloj logjike, në një farë mënyrë hap pas hapi, ne shkojmë drejt ngjarjes që pritet të jetë normal vitin tjetër, brenda kushteve normale, zgjedhje të arshme parlamentare. Duke pasur një historik të qëndrimeve, pozicioneve, rreth politikave, rreth politikanëve, rreth partive, rreth çështjeve më të nxehta për ta pasur më të qartë ndoshta kuptimet. Ajo që mund të theksohet sot, ne jemi ndoshta një vit përpara zgjedhjeve të përgjithshme, paraversisht, për të gjithë skandaleve që janë me të vërtet shumëta dhe jashtë zakonisht sistematike. Mbi zotruse të janë sistematike, ndoshta në vend tjetër do i kishte shumë vështirë çdo qeveri që ndronte me këtë lloj niveli skandalesh. Qeveria duket që sërish është komode, marr parasysh faktin se tregus të ndërthurur, mënyra si raportohet me opozitën, dhe këtu në rast se qeveria duhet të menaxhojë imazhin e vet dhe raportin me skandalet, që në qëse vazhdojnë, do jetë, unë besoj që do jetë shumë e vështirë për të menaxhuar, opozita nga ana tjetër, në tërsinë e saj, ka, unë besoj, pak kohë për të organizuar dhe për cilë një ofertë serioze politike në Shqipëri. Në këto kushte, Në këto kushte që jemi, është komoditeti madhë për majorancën, edhe pse është në nivelin në piku më të madhë të skandaleve, për arsye se në fund fare, në rast se do kemi një sukses të opozitës në zgjedhje, kjo realizohet me platformë dhe me votim. Majoranca nuk bie për arsye të skandaleve. A kuptoj. Kjo është bindje ime.
Siç e tha edhe Blendi, ne na kanë shërbyer që sido që të jetë në zgjedhje viti tjetër ti kemi kuptimet më të plota edhe të matura në mënyrë periodike. Besoj i ka shërbyer partive politike. Patjetër gjitha matjet edhe gjithë analizat që kemi bërë në një sezon të gjatë televiziv, unë shpresoj, nuk e di sa i madh është si pretendim, t'ju ketë shërbyer qytetarëve. Por gjithsesi, më mbetet të falenderoj në mbyllje të këtij sezoni, të ftuarit e kësaj mbrëmje, të ftuarit e të gjitha të premteve në barometri, edhe ekipin që ka punuar çdo javë në mënyrë shumë profesionale dhe dedikuar, gjithë ekipin e Data Centrum edhe ekipin e Euronewsit që bën të mundur këtë program. Natën e mirë.